Selam aleikum të dashur miq, ky është takimi ynë i radhës në emisionin Dritarja e Agjëruesit. Edhe sot si zakonisht do të shoqërohemi së bashku, ku do të flasim me të ftuarin ton të radhës lidhur me pyetjet tuaja, të cilat mund t'i paraqesni nga ky moment. Ndërkohë më vonë bashkë me ju do të trajtojmë temën e namazit, na tregoni se që sa kohë faleni, si ndjeheni gjatë namazit, çfarë përjetime keni e kështu me radhë, ndërsa për këtë temë mund të na shkruani nga ky moment në WhatsApp e bisedën do ta zhvillojmë në pjesën e fundit të emisionit. Me mua tani është Hoxh Alaudin Abazi, me cilin do të mirpresim telefonatët tuaja për t'ju drejtuar atij me pyetje. Hoxh, kënaqësi që jemi sërish bashkë në këtë emision. Edhe unë jam i nderuar, zoti shpërbleft. Atëherë Hoxh, kemi shumë mesazhe që na kanë arritur gjatë këtyre ditëve të Ramazanit dhe do të fillojmë me trajtimin e tyre derisa do të kemi telefonata. Pyetja nga mesazhet thotë: "A është më e preferuar namazi vitrit me xhamat apo në shtëpi pas namazit të natës?" Ti kategorizim si vlerë. Po, është një farë diskutimi edhe dileme tek muslimanët në përgjithësi në lidhje me faljen e namazit të vitrit edhe faljen e namazit të natës. Për të qenë korrekt, ajo që ka është e drejt me vepru në rrethanat të xhamive në cilat do të falet namazi i natës, nuk do të ishte e drejt të falej namazi i vitrit në mas të ravive me njëherë. Dhe kështu të informohet xhamatit, t'u thuhet atyre që në këtë xhami do të falet namazi i natës dhe namazin e vitrit do ta falim në fund, masi që ta përfundojmë namazin e natës, pra në gjysmën e dytë të natës, pra jo në fillim kur kryen të ravit. Por tek ne, ndoshta edhe rrethonat edhe mosdia e njerëzve nuk e bëjnë këtë, zakonisht edhe në për ato xhamin në cilat falet namazin natës, e falin namazin e vitrit pas të ravive, pastaj e falin edhe namazin e natës në mënyrë të organizuar. Në mënyrë të organizuar, po. Në këtë rrethon, nëse është kështu, atëherë ne nëse falemi me imam, me drejt është falemi me imamin deri ta përfundoj namazin, edhe namazin e vitrit së bashku me të, pastaj e falim namazin e natës së bashku gjithashtu me imamin dhe nuk kemi nevojë me fal vitër më. Dhe kjo është më e drejta. Vazhdojmë me pyetjen tjetër, e kemi hapur linjen për telefonuesit që mund të na kontaktojnë. Ndërkohë mesazhi i radhës thotë: "Me çfarë duhet ta shoqërojmë agjërimin gjatë Ramazanit?" Me çfarë duhet ta shoqërojmë, si ka thënë edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, që agjërimi nuk është vetëm lënia e ushqimit edhe pijes, por agjërim është që të agjëroj edhe gjuha, agjeroj edhe syri, agjeroj edhe veshi, edhe dora, edhe çdo organ i trupit me qenë agjerushëm në kuptimin e abstenimit, në kuptimin e stopimit vetës nga gjërat e ndaluara. Kjo është do thotë me çfarë duhet të shoqërohesh. Duke jashtu kësaj edhe veprat edhe punët e mira që mund t'i bëjmë gjatë tërë ditës, duke filluar edhe në faljen e namazeve, nuk po them obligative për arsye se këto as që diskutohet mirë, po sa ma shumë namazëve na file, pastaj dhikri, ledzimi Kur'anit, e kështu më radhë veprat e ndryshme të shumëta. Pra, vazhdojmë tani me telefonatën e parë për sonte, alo? Në një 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 një. Po, nëni. Po, da një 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 një. Jeni drejt për drejt në emision, keni pyetje? Po. Cila është pyetja juaj? Salam aleikum, më jeni pyetje? Po. Na në ka shumë pizarë. I ka kokrat në vilqes edhe në drejt. Ato nga gjyma po a jo. E kuptuam pyetjen tuaj, falenderit shumë. Tëngë. Kalofshi mirë, marim një tjetër telefonat. Alo? Allah. Por, noni.
Un i kam të pyetje për shpirtëve. Cila është pyetja jote e parë? Unë e para është, unë lexoj Kur'anin që të 70 vjet, e kam 80 vjet për një arsim e kënoj gjithë në sabat, për të fali të avojnë. Edhe bëj njët për të mi, për shti, për edhe ja vinë të hadrët i hova, më ka thonë dikës, a është në regullë, kur të bëj njët. Edhe njerë kjo pjesë e fundit? Që kur të ledej, për të i të ledu jasin, e bëj njët, ja vinë të hadrët i hova, a është në regullë. Falënderit. Edhe kam edhe një pyetje. Po? Unë e kërfoj, na e kam sa hapim kështë në mërë. A zhërnatin shkojnë sy të sa hapim? Edhe njëherë të lutem, e këshyrë sa hapim? Alo? E këshyrë sa hapim? Kur jetë u fale, e këshyrë edhe orën në mura, po? Mirë, falënderit. Marim një tjetër telefonat, alo? Salam aleikum. Aleikum salam. Dhe shta një këtë dje nuk mora përgjigje për i hoqës. Po, për cilën pyetje? Për Jusufin, filmin e Jusufit nuk e di a bën më shikua jo. E hoqë e ke marë përgjigjen, për hoqëja tha, dëgjoja atë qëfar kanë thanë hoqëllarët më herët për këtë temë. Pra, ka qenë një përgjigje, për do të përgjigjet sërish, hoxha. Po, asë së këmë dëgju për këto operatë të tira. Shtu e tha, por e merë për sëri këtë përgjigje. Faleminderit. Faleminderit, selam aleikum. Aleikum selam. Atëherë, thotë nëna, përdor medikamente për shkak se është e sëmurë prej zemrës, a duhet, a bën me agjeru? Nuk ka dyshim që njën nga mjekët në përgjësi kur flasin në lidhje me smundje të cilat do të pasur kujdes agjerusi apo muslimane që të mos agjeroj, është edhe ato llojet e smundjeve të zemrës. Posaçërisht nëse janë shumë komplekse, atëherë në këtë rast personi i cili vuan nga këto smundje të zemrës, kryesisht janë tash mundet me qenë edhe disa një tensioni jo i lartë, çapo dim në rrahje, ma diçka mundet me qenë ma e thjesht, atëherë në këtë rast të konsultohet me mjekun, po nëse në smundje që kërkohet terapi edhe kujdes, atëherë nuk ka dyshim që ajo është i liruar nga agjerimi. Të tje thëtë, lexojnë nga një jasin në mëngjes, po, për Hazreti Hawën, Leximi i jasinit në mëngjes, kjo është do thotë një vepër e mirë, është Allah i madhërishmi ka lavdru ata të cilët e kujtojnë Zotin e madhërishmi në mëngjes dhe në mbrëmje, kështu që është një vepër e mirë, letë vazhdoj të bëj, edhe në fund leximit është e preferuar njeriu me bë doa, edhe me thonë, o Zotë, këtë lexim që e kumë bëne hajrë edhe bëne të bereqes shumë për vetën time, për familjen time, për fëmijët e mi, e kështu më radhë, ashtu si që tha që po bëndoa. Pjesën tjetër që për jasin ose lexim të Kuranit për Hazreti Hawën, apo kështu diçka e përmendi, kjo nuk e di çfarë synon, po nuk ka diçka që duhet apo është e preferuar të përmendet Hazreti Hawëja pas leximit të Kuranit në përgjithësi. Kështu që nuk ka nevojë me vepru. Ato tjera pjesa që përmenda, le të bëj dua mas çdo leximi është mirë, mas përfundimit të punës, do thotë leximit të Kuranit me bë dua, po jo edhe me bashkangjit këtë për hir të Hazreti Hawës apo diçka si kjo. Qartë. Shikoj orën derisa po falem, nëse po, kemi kuptuar drejt. Kjo pyetje është me interes për shikuesit se shpeshherë ngritet si pyetje, nëse ka njëri për shembull në dorë ose edhe si tha ti un përball muri ose edhe qoftë pak anash, themi që lëvizjet në namaz janë disa kategori. Kurse kjo kategori lëvizjeve që janë të panevojshme, atëre është me kro. Për shembull, ti nëse ke dorën kështu dhe ti me qelë dhe me shiku, nuk e prish namazin. Mirë, po nuk është prej veprimeve ose prej gjërave që janë të preferuara, pra është prej gjërave të urrejtura që i bën namaz. Ose ti je duke u falë dhe shikon murin sa është ora,
ose edhe anësh pa kthesh me shiku, këto e ndothot pe i veprime që nuk e prishin namazin, por e dopsojnë për arsye se ke bën një vepër që është me kruh brenda namazit. Qartë. A bën thot me shiku filmin e Jusufit alayhis salam? Një serial. Unë për veti nuk e kam përcjell, edhe nuk e di prodhimi kujt edhe a është e përmendur, a është e përshkruar në formë të drejtë, por them që tash duke pasur edhe rrethanën edhe aktualitetin ton që kemi lloje të ndryshme të formave të filmave të panevojshme dhe të rrezikshme madje edhe shumë të ndaluara që njerëzit i shikojnë sende, nëse është një përshkrim i adekuat, i qartë dhe nuk ka egzagjerim ose falsifikim ose do thotë devijim të historisë, atëherë nuk them që është ndaluar, bën me shiku, por me një kujdes për arsye se nga një herë, ashtu si që është tradit të kë realizimi filmam, ka një loj egzagjerimi në gjdo send, edhe jo mu bazu shumë në ato veprime që farë ka ndodhë dhe sene, vetëm me qenë ajo të mirat ajo në gjarja në form të ndodhive të përgjeshme, e jo edhe ndoshta disa elementeve ose detajeve që ndoshta qëllimisht të regjisorët i futin që ta bëjnë ma atraktiv e që faktikisht nuk ka ndodhur në atë form. Allahu alem. Mirë, vazhdojmë tutje, marim telefonatët të tjera, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Do është avesh me të hoxën, a konsiderohet përdërimi i kredit kartele si marje kredis? Debit kartela? Apo? Po, kredit kartela, po, kredit kartela, a konsiderohet si marje kredit, a është një loj, një sen. Qartë. A është të qartë, dhe sëjtë? Qartë. Po, falimderit. Falimderit, natën e mirë. Natën e mirë. Marim një tjetër telefonat. Alo? Aleikum selam. Selam aleikum. Disha me bëhu gjithë një pytje. Po. Disha me pytu o gjenë momin e kam shmu për zemrës. I ka po ka bitin me në qef, në drejkë edhe në bromë. Ja ba me e gjithë? Pra tre herë në ditë. Po. Falimderit. Atëre, kredit kartela, hëllë? Kredit kartelat jënë kartat kreditit që i lëshojnë bankat kryesisht dhe nënkupton që njeriu faktikisht në atë gjirologari e merë edhe i vjen edhe roga me cilën ai, faktikisht roga i del në atë gjirologari, mirë po, ja mundëson banka që gjatë të blerjev të blej ma shumë se që ka depozit ose që ka të depozituar para në atë gjirologari. Dhe kjo është dalimin mes debit kartelave dhe kredit kartelave. Tash, parimisht bankat e ofrojnë këtë produkt ose këtë shërbim me një kompenzim, e kam fjallin jo që të lejojnë me hy borç dhe nuk kërkojnë prej teje të pagush kamat ose shtes deri në 20 ose 25 dit, kryesisht. Nëse e kalon limitin në këto 25 dit nuk e këthen atë këstin që e ke marë, atëre fillon aplikimi i kamatës që është një shumë ju edhe ashtë e madhe. Pra mundësia për të rizikuar është? Po problemi i kredit kartelav është do thotë në vetë nëzjerën e tyre. Do thotë në aplikim në nëzjerë, pra arsye se ju e dini kur aplikon, atëre bën një marveshje edhe një kontrat. Ku pranon, pas taj pasojat e më vanshme. Po, në brenda kontratës është edhe njeni që nëse banka e shënën aty që nëse ti vonosh në pages në këstev, atëre aplikohet logaritja kamatare edhe ti faktikisht e nënshkrun atë kontrat edhe në një forma po tjetër je duke aprovu një marveshje kamatare edhe nëse nuk e panguhen. Pra ka rëndësi të ledzojmë kontratën dhe përmbajtjen e saj dhe jo vetëm të nënshkruajmë shpejt e shpejt. O shumë e rëndësishme kjo, pra ndaj këtu është pak problematike për këtë shkak ma e drejt është që nëse njeri nuk ka nevoj që të mos aplikoj për të marë këto lojët e kredit kartelav. Allahu edhe mësë mire. Njerë, thotë nëna e smur me terapi 3 herë në dit,
duhet të agjëroj. Edhe kjo pyetje është sigur e njëjtë ajo e mëhershmeja, faktikisht nëse ajo duhet me i marr 3 herë në ditë, po nën kupton se është një gjendje jo aq e thjesht e smundjeve të zemrës, dhe me gjasë që lirohet nga agjerimi, me gjithë se, ndoshta me e drejt është që të konsultohet me mjekun nëse ka mundësi që ato afate ose kohë terapis mundet me i kalu në mbrëmje, atëherë mundet me vepru ashtu. Nëse është diçka që nuk është e lejuar apo nuk është e mundshme kjo, atëherë ajo konsiderohet ajo nën që është prej personave të liruar nga agjerimi. Qartë, vazhdem tutje, alo. Aleikum. Aleikum selam. E kisha në pyetje unë për rrogën. Po. A lejohet në tregti me shit fustana të cilat i veshin gratë të zhveshura? Për shembull qoftë në sritë apo qoftë fustana që cilat i përdorin në rrugë. Ama që janë të zhveshura, për të zhveshura, për shembull. A lejohet me bo të tregti apo me hapë lokal për me shit? Kjo ishte pyetja ime në pyetje po. Po, e qartë ishte, faleminderit. Po, faleminderit. Telefonata e radhës, alo? Alo, noni? Mirë, një përgjigjemi hoqë. Pyetja e sheshjeve. Është, kjo është pak komplekse. Pyetja është me shit fustana të cilat nuk janë faktikisht zbulojnë pjesë të trupit të femrës edhe dalin jashtë ato. Themi në përgjësi, ka shumë trajtime dhe qasje që i bajnë fukahat, po sa shisht bashkohor në lidhje me këto problematika që jenë aktuale në kone sotit, themi që nëse ka është mundësia që të shiten ato teshat të cilat të zakonisht njeri mundet mi vesh edhe mrenda, po ka mundësi ndoshta dhe dikush që i vesh edhe jashtë, atëre duke pas parasysh arabisht i thonë një gjendje umumul belwa, kur të përhapet shumë një haram, edhe nuk është që mundë, nuk është që interferenca jonë, apo ndalesa, stopimi ju të mundet me endal atë haram, apo me paku e kështu me radhë, atëre në këtë rast, posa që është nëse janë tesha që robe që veshen edhe mund të veshen edhe mrenda, edhe jashtë, e ka dikush ndoshta prej njerëzve që i veshin jashtë, atëherë ti i shet dhe nuk e merë përgjegjësinë se kush ku i vesh. Mirë po nëse janë ashiqare veshje të zhveshura, kushtimisht me thonë, si ka thonë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë të veshur, por janë të zhveshur, atëre faktikisht që e ekspozojnë trupin, si kur që jenë do thot ato veshjet mini, ose që zbulojnë pjesë ashiqare të trupit, atëre këto duhet t'i largohme dhe mos t'i ekspozojmë, apo t'i shesim njerëzve në përgjësi. Wallahu alem. Qartë, vazhdojmë me një tjetër telefonat, alo? Alo? Alo, noni, po? Selam aleikum. Aleikum, selam. Dhe shta me pyt hoxën, po dhe kuma një rezultat, ka ndalë këpurdat në fëtë. Edhe doktoresha më tha, mi marë, dhe më thonë hapat, ishte 12 orë, antibiotikun. E mu tash më dhimet me prisha gjerimin, gjatë ditës mi pia të hapa, edhe ahin gjuna nëse me vetën, ahin gjuna me trupin tem nëse i përdorin vakt tiftojt ose syfyrit, se po më dhimet shumë e prisha gjërimin. Qartë. Selamu alaikum. Me mjekun, a keni biseduar për këtë qështje? Po, i thash, ajo më tha, aty e din të vendos vetë, veç e kishëm keq, do me thonë se ja ka njësë më ngushtu pa cyti prej aty në këpurdhave, edhe dhe ti edhe në të vendosë vetë. Kështu që... Pra, nuk ka qenë rigoroze në këtë qështje? Jo, nuk më fasi, asi, po dhe ti edhe në që kjo është antibiotik, du është me përdorë të shrekomandohet, apë dhe? Mirë. E unë nuk patë, s'po kom qëtë me prish, menova, thash, ahin gjina diska me vetën, mase visë dhe shumë, po kom kolitje kështu gjatë natës e ditës, dhe ka fillu më ngushtu fyti prej aty në këpurdhave, e ajo tha dush mi përdorë gjithë qësh, se përndryshe dhe që ka në shku të shumë ma shumë. E ta shumë ka kap një bankës përndrymet me prisha gjerimin, edhe një në nëmë përta më spëhin gjënatën i me vetën, nëse më kësohet ma shumë gjendja. Shumë e qartë, është falimderit shumë për telefonat. Selamu aleikum, ju përshëndat. Aleikum, selam. Marim një tjetër telefonat, alo?
Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ta mi apo një pytje. Po? I kam 26 vjetër edhe këta nuk po mënen ma gjeru edhe do është ta mi pyt si mënen me shpagu këta që së po mënen ma gjeru. Qartë është edhe kjo pytje, falinderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Atëre, hoqë, çështja e përdorimit të antibiotikëve është shumë e nevojshme. Është shumë e kuptueshme dertin që ka kjo gruaja, për arsye se po ka qef me arrit shpërblimin e Ramazanit edhe nuk po dën me prish agjërimin, shumë e kuptueshme, edhe se cili ndoshta besimtar që do të ishtë në gjendjen e ti, do të ndinë të vetën ashtu, për arsye se nuk ka dëshirë asnjani me e leju vetës me ik ndo një qast i Ramazanit, mos themi dhe dit, pa duke qenë jo agjeru shumë. Mm-hmm. Mirë po nanën tjetër, nëse situata është ashtu si që po e përmend, edhe mjeku do të thotë e ka rekomandu, edhe ajo vetën e ti po e shetë që është duke arë dhe të përkesimi, edhe konstatimi mjekve zakonisht në thonë që t'jemi shumë të kujdesim në marjen e antibiotikve që t'jetë në kohë caktume dhe mos të levizim në oraret e para-para, atërë unë kisha thonë, ndoshta më e rrugës është që 2-3 ditë me e prish agjerimin edhe me i përdor këto barëra edhe me ushëru, se sa ndoshta mos me i përdor me regull ose mos me i përdor fare edhe me përkeqësu gjendja edhe më shumë edhe ndoshta tani duhet një intervenim edhe më i gjatë edhe me hub të mira ndoshta edhe më shumë të Ramazanit. Kështu që ndoshta në këtë fillim një ditë dy lita prish agjerimin deri sa ti merr me kohë, pastaj ndoshta edhe ditë të tjera, jam pyetje ndoshta nëse e pin, po themi kushtimisht në ora 4, kur hyn koha e syfyrit, dhe 12 orë deri nesër me në ora 4, ai duhet me i pi. Po tash mi shty edhe një orë gjysë ose 2 orë deri në iftar, ndoshta ditët e fundit është më e lehtë se sa me fillu gjatë tër kohës kur e merr terapinë. Pra, nëse fillon sot ose 2-3 ditë para e prish, pastaj ditët e tjera që zakonisht 3 ditë, 5 ditë sa përdoren antibiotiku, nëse fillon pastaj me agjerimin derisa ka filluar të forcohet e kështu me radhë, do të ishte ndoshta më në rregull. Wallahu alem. Qartë. Shpagimin si ta bëjnë gjyshërit të cilët nuk mund ta agjerojnë? Po, nuk ka dyshim që ato gjyshet dhe nanat të cilat arrin moshën e pleqërisë thellë dhe nuk shpresohet shërim ose kazat atyre ditëve që nuk i kanë agjeru, ato lirohen nga agjerimi dhe i kompenzojnë për ditët të pa agjeruara, pra për çdo ditë ushqen një të varfër. Për çdo ditë të paagjëruar e ushqen një të varfër dhe kjo është e mjaftueshme. Sa është për afërsisht kjo, me sa i di, Bashkia Islame e Republikës Kosovës ka fundi i Ramazanit i nxjerr këto, me thonë kushtimisht, çmimet, e atëherë e merr atë mesatarin asaj që ata e deklarojnë dhe e pagun ose ushqen një të varfër në atë shumë. Allahu alem. Ko kemi një mesazh lidhur me kredit kartelet që trajtohet më herët, thotë çka me bë dikush që e ka marr këtë kartel duke bë kontratë. Nëse e ka marr, e ka në dispozicion edhe nuk e ka ditë, nuk themi që tash duhet djegur apo asgjësuar ajo kartel, por nëse e përdor, atëherë le të zotohet edhe le ta përdor që mos me arrit atë limitin ose kufirin që e obligon veten me pagu kamat. Qartë, kemi një tjetër mesazh, po bëjmë kombinime mes telefonatave dhe mesazhëve, thotë po bën 3 vite që nuk po mundem të agjëroj Ramazanin, sepse vitin e parë isha 7 zon, pastaj Ramazanin e dytë kisha djalin e vogël, tani këtë Ramazan jam gjithashtu 7 zon me 2 binjak. Elhamdulillah, mirë po më brengos fakti që nuk po e ndjej Ramazanin po thuaj se fare, si kurse më herët kur isha e pamartuar dhe ja përkushtoja shumë kohën Ramazanit. Tani, subhanallah, po më brengos kjo që s'po e ndjej Ramazanin që ta forcoj imanin, por as edhe namazin si më herët, do shta lodhe dhe mundimet e shtazanis, një këshill ju lutem se jam shumë e brengosur. Me të vërtet, kjo është do thot një rrethon që shumë gra, femra, muslimane, nana që
një të tyre ballafaqohen. Pra arsye se vërtet në një rin vit mundet me qenë shtatzan, pastaj në vitin tjetër është gjithënja, pastaj viti tjetër prap shtatzane, mundet me shku një periud mjaft e gjatë, edhe mos me arrit me qenë në gjendje të agjeroj muajin e Ramazan dërsa disa vite. Edhe kjo nuk ka dyshim që edhe emocionalisht, edhe shpirtrisht nuk është një ndjenje mirë për asnjërin prej këtyre, dhe unë plotësisht e kuptoj, edhe e bashkëndij këtë breng, edhe ajo që ka mund të them fillimisht, vetë ndjenja e kësaj në vetvete është një far ngushëllimi. Tregohet edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një rast ka qenë brenda në xhami, brenda në dhomë, dhe dhomën e ka pasë të ngjitur me xhami dhe ka qenë duke ndajtur atë dhe i kërkon Aishës mi sjell diçka, një far shtroje që ishte brenda xhamisë. Edhe Aisha thot, o i dërgumi Zot, unë jam me cikël, nuk... Edhe i ka thonë, edhe nëse jemi cikël, merre edhe bire. Edhe e bën një lloj derti, Aisha ja me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se kjo është do thot një situatë jo e mirë për te. Atëra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot, oj Aisha, kjo punë nuk është në dorën tone. Që faktikisht nuk është do thot neglizhencë jotja, kjo rrethon e jotja. Prandaj edhe ne i themi kësaj nane, mosu merakos edhe mosu dëshpëro, për arsye se kjo rrethot nuk është diçka që ka qenë në dorën tënde, në kuptimin që ti qëllimisht je duke e bë, edhe qëllimi yt ishte neglizhenca ose largimin nga agjerimi. Në kundërtën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, kush e ka bën një vepër të mirë, qoftë namaz, qoftë edhe agjerim, edhe është fjallë për nafile dhe smuhet ose është në utim dhe nuk ka mundësi me ba atë vepër për shkak të rrethon e smundjes ose të utimit, Allahu ja shënon shpërblimin si kur me ba atë vepër. Kështu që ti je në kuptimin e të kategorinë atar njerëzve që nuk janë gjendje, nuk kanë mundësi me agjeru agjerimin, por ju dëshironi edhe gjithmonë i kini najtë gati, atëherë nuk ka dyshim që Allah Gjallala ua kompenzon këtë rrethon edhe këtë situatë që ju e kini. Po inshallah me kalimin e kohës, rriten ata fëmijë edhe Allah Gjallala ju jep shëndet edhe jetë të gjatë, edhe Zoti madhreshmi ja u bën nasib me ju kthy agjerimit edhe me bashkëndi, edhe ndoshta edhe me kompenzu ato ditë të cilat nuk i keni arrit me agjeru. Qartë, vazhdojmë, mirëpresim telefonues të tjerë tani, alo? Alo? Po? Salam aleikum. Aleikum, salam. Deshta vetë hoxha, si firin me bon shtetë qepër, a iftarin në Kosovë, a duhet me bo me katë iftarin e këtushit, apo? Në qartë. Pra, e ke fjallën kur udhëtoni, apo? Po, po. Pra, e filloni agjërimin në një vend tjetër dhe ju bjen të të bën iftar në një tjetër vend? Po, në Kosovë, për që. Në qartë. Faleminderit. Aleikum selam. Natën e mirë. Natën e mirë. Inkuadrojmë një tjetër telefonat. Apo vazhdojmë me përgjigje dhe pyetjet e tilla kemi pasur të shpeshta sepse bashkëdhetarët tan po planifikojnë që të vinë në Kosovë të shfrytëzojnë disa ditë Ramazanit, pastaj të jenë këtu për festë dhe duan të dinë se si t'ja bëjnë në këtë situatë. Agjerimi, Allahu xhalla wala ka dashur që agjerimi është i ndërlidhur me diellin. Nuk është i ndërlidhur me orar, as me orë caktume, po është i ndërlidhur me diellin, me lindjen e diellit edhe me perëndimin, me ndaljen e agimit edhe me perëndimin e diellit. Me këtë është i lidhur. Kështu që nëse njeriu e ka gjendjen e vet që është para agimit dhe fillon me dal agimi, abstenon, e stopon ushqimin edhe pijes dhe kjo është koha e syfyrit. Edhe fillon udhimin, edhe më rrinë në një vend që ndoshta tash i bjen, si kam rrinë aty me fillu iftarin që i bjen ndoshta 6 orë ka agjeru, aj nëse ka përëndu djelin në vendin në cilin është, e prish agjerimin, pavarësisht sa orë i bjen me agjeru. Po mundet me qenë edhe kundërta, me qenë ma gjatë. I thejmë edhe ati, ti nuk e prish agjerimin deri sa të përëndoj djeli, e nëse është shumë gjatë që s'ke mundësi me përbalu, atëre lirosh nga agjerimi për arsye se je udhëtar.
Po, në çdo rrethon, lidhet agjerimi, prishja edhe fillimi i agjerimit ndërlidhet me rrethonën e diellit, e asesi me orë ose me, unë kum bo iftar, kum fillu syfyrin në Gjermani, për shambull, tash edhe iftarin duhet me bo me orarë Gjermanis. Jo, iftarin e bon me orarë të Kosovës, pasi ke orë në Kosovë. Nëse ke shkundo një vend tjetër, atëherë bon me atë orarë dhe kështu i përmbahemi. Qartë. Vazhdojmë tutje, kemi një tjetër telefonat. Alo? Se duket ka ikur telefonata, e tani dashur miq, ne do të shkutemi për pak qaste me pas rikthehemi për të vazhduar me pjesën tjetër, ku do t'ju mirpresim nga telefononi dhe sërish t'i drejtoni hoxhës me pyetje. Vazhdojmë tutje të dashur miq, po shoqëroni me emisionin e Drejt për Drejt. Dritarja e agjëruesit me ne në studio është Hoxha Laudin Abazi, me cilin po trajtojmë pyetjet tuaja. Kemi telefonat të radhës, të cilën e mirëpresim njëherë. Alo. Alo, bë dita. Po, noni. Alo. Si duke të shkëput, marim një tjetër telefonat. Alo. Ka ikur edhe kjo, se duket kanë pritur gjatë kohës së pauzës, por ne do të vazhdojmë me mesazhe të tjera. Thotë, kur në ik sabahu, a bën më falë ma vonë, apo jo? Gjithsesi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, kush e ka zënë gjumi në namaz, ose edhe ka harru, koha e ti namazi është në atë moment që i kujtohet. Kështu që nëse ndodhë me të zanë gjumi në namaz, qoftë sabat apo ndonje kohë tjetër, edhe të del gjumi, në atë moment që del gjumi, merë abdes edhe falë namazin, për arsye se koha ati namazin është momenti që tu ka kujtu, ose e ke mundësin me e falë, jo me vonum. Artë. Pyetja tjetër, thotë, a lejohet mu falë namazin në tre kohët e qërtueshme, nëse për arsye të ndryshme nuk ka mundur të falet me kohë. Pra me gjasë bëtë fjallë për farzin. Po, për farzet, pavarësisht kur është koha, lejohet, madje është obligative që të falet e jo t'i lejohet me kalu koha. Pra arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë në një hadith, kush e arrin namazën e ikindis, qoftë edhe një rekat, para se me përëndu djeli, ai e ka arrit ikindin. Që po japën kuptu, falesh gjatë procesit apo gjatë rrethanës së perëndimit të diellit, ti e fillon namazin sado që të arrin dhe nuk thu e falim masi që të hyn akshami edhe me leju me kalu koha. Mirë, vazhdojmë tutje. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum selam. Lisa të bëj një pyetje hoxhës. Po. E kam kunatin, domethënë edhe burri, vllazën jam. Po, kunati është jashtë edhe i ndimon ekstrem burit të. Me le shpesh i thot, asë mos punë, asë kur gjënë. Mos banë, thonë, ndimaj. A kim gjëna nëse hajmë, dhe me thonë fare pipina, i me dhe dëshirë në onë. E që kjo, diçka, më thonë i falë 5 vakë, të të gjithë mund, thamë mos pëhim gjëna. Që jetoj me njërë të në ti. Edhe burin normal punë në tanët, po e gjithë në krati, me ndimin e ti, si për së muja, si kur diçka ku t'jem, me në vuj. E kuptuam, vazhdojmë me një tjetër telefonat? Apo në pritje? Po, alo. Salam aleikum. Aleikum, salam. A muna, a për një pritje e mëgjës? Po. Më fala, a muna me ditë kërshka që në buta lindi. Falënderit për telefonatën. Natën e mirë. Atëherë, si që ndronë që është tja, thotë, e kemi gjuna që... Kjo pytje i ka dy rrethanat, dyat jenë të mira. E para, ai djali, ose ai kunati, Allah ishë përbleft, zemërgjërësia dhe sa dorlirë që në ka, i ka thonë vlad vetë, heqë mos puna, unë të mbaj edhe të ndihmaj.
Por në anën tjetër vllai punon. Po fatmir fatkeqësisht ka pak si vëllazër. Po sa shikojnë kohën bashkëore janë bën njerëzit i shikojnë vetëm punën veta, vlla po nuk është shumë interesuar me me shtri dorën ose me thon tek jetën tonë edhe timen. Tash në anën tjetër edhe kjo gruaja Allahu e shpërbleft, ndërgjegja nuk është duke e lanë rahat që na ta shfrytëzojmë këtë mirësi të vllaut, mos po hym gjinah për arsye se na po e marrim pasurinë e tij. Të dyja janë për të vlerësu, Allah i shpërbleft këta njerëz edhe këta që kanë këtë dert, edhe këta që ndihmojmë në këtë formë, u themi që nuk ka gjuna, përderi sa i kunatu ja u jep me vetë dëshirë edhe ka qef, e ka shpërblim gjësesi, nuk është gjuna me marë. Po edhe në anën tjetër, ju si po vret, nuk po e keqë përdonëri, pra vlau e i burri po punon, po në ndonjë rëthan për shkak të ndonjë smundje, ose po them kushtimisht me pagu një rrym, ose një nga njëherë në rokë neve në Kosovë, një krizë në situatat caktume, koha kur hynë fmi duhet me ble pak më shumë libra, ose tesha, sene, në këto rëthana, nëse ju ndihmon, atëre është shumë e natyrshme edhe nga ona ju me pranu edhe nuk keni gjuna fare, inshallah. Qartë. Kemi një tjetër telefonat, pastaj përgjigjemi për Ebu Talibin. Alo? Po? Alo? Urnoni? Gjithë me va u gjithë një pytja. Cila është pytja? Kërtë, që është i sejtës që ti me e thonë rabingi ferli, a duhet një herë me thonë, a duhet dy herë me thonë? E qartë është pytja? A është e qartë? Po, po. Edhe e banë edhe një? Po, po. Edhe e kam dure të nën stafë. Edhe kamionë nuk bajzohet, nuk foli, se me morë me foli, më kapët ai. Qiru më kapë, diku me bëzhur me piskapë. E tani unë vitë rri nuk foli hetë. A kam gjuna unë që nuk foli, me foli më kapët, mës me foli, a kam gjuna, a se kam. Edhe për këtë do të përgjigjet Hoxha. Falënderit. Natën e mirë, falënderit. Natën e mirë, inkuadrojmë telefonuasin tjetër. Alo? Bedita. Mirë mbrëma. Alo? A ke pytje? Po. Cile është pytja? Ka kemi të pytë hoxhën? Po, alo? Apo në dëgjën? Po. Ka kemi të pytë hoxhën? O pish. Ambazani, o pish. Kone. Ka ndodhë që e ke prish agjërimin? Po. E kuptuam pyetjen, faleminderit. Po, dhe të mi. Gjithashtu që do të mirë edhe për ty. Vazhdojmë tutje, marim edhe një tjetër telefonat, apo dështoj kjo. Telefonuës i më hershëm, pyetit thot, kush ishte Ebu Talibi? Ebu Talibi ishte gjagja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili faktikisht është kujdes edhe e ka rrit pejgamberin sallallahu alejhi wasallam masi që ka vdek gjyshi i tij. Abdul Muttalibi pastaj faktikisht pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka lind pa baba. I ka vdek baba para se me lind. Pastaj pasi që i vdiq nëna ku në moshën 6 vjeçare, në përkujdesje mori gjyshi i tij Abdul Muttalibi. Pas 2 vitev, vdes edhe gjyshi i ti dhe e merë në përkujdesje Ebu Talibi që ka qenë gjagja i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edhe ka qenë dëshirë, urtësia e Zotit madhreshëm që të futë një dashuri të jashtëzakonshme në zemrën e Ebu Talibit të karshi Muhammedit sallallahu alejhi wasallam. Edhe e ka dashtë shumë, mos të them edhe më shumë se fëmijët e ti. Dhe gjithmonë e ka për gdhel, e ka rrit dhe është rrit në familjen dhe në shtëpinë e Ebu Talibit. Deri në moshën 40 vjeçare i ka qëndru afer, pastaj edhe kur është ba pejgamber, kur i ka fillu me arë shpadhja,
faktikisht nuk e ka pasu si pejgamber, mirë po e ka dashtë si nip të vetin dhe ka mbrojt edhe nga ana e armiqve të cilët e kanë përsekutu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai vazhdimisht ka e ka mbrojt, i ka dal, Ebu Talibi ka qenë edhe njëri nga njerëzit më të rëndësishëm të Mekës, prej Parisë mm-hmm. Mekës, kështu që banor tjerë edhe njerëzit tjerë nuk kanë mundur të afrohen apo të bëjnë keq direkt Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, përderisa ka qenë gjallë Ebu Talibi. Për arsye se ka qenë shumë njeri i Zoti, i respektuar dhe ka pas respekt që nuk kanë arrit me te i kalu edhe me i bat dëmë, Muhammed s.a.s.m. dhe risa ka qenë gjatë. Pasi që ka vdek aj, atëherë fillun persekutimet më të mëdha që është detyru pas kësaj pejgamberin s.a.s.m. me lëshu Mekën. Kjo është do të historia e shkurt e Ebu Talibit, pra ka qenë gjagja i ti, nuk e ka pranu dhe nuk është ba besimtar, por vazhdimisht e ka mbroj deri në frimin e fundit Muhammedin s.a.s.m. Artë, thot Rabbi Gfirli, sa herë të themi me sejgjeve? Po, ajo që ka është përmendur në hadithe, në përshkrime, thuhet dyherë. Dhe është interesante se zakonisht lutjet bëhen triherë ose njëherë dhe lihen tek, po në lutjen ndërmjet dy sejde, thuhet dyherë, Rabbi Gfirli, Rabbi Gfirli. Kështu ka arë në transmitim, po gjithashtu ka dhe transmitime tjera në cilat thuhen edhe lutje dhe doa tjera përveç kësaj lutjeje, ato gjindën në librin Buroja Muslimanit, mund t'i lexoj se cili prej neve. Pyetja tjetër thot, burri pin, unë nuk po folja, e kam gjuna. Burri pin alkohol, edhe në ato rrethana, nëse kjo reagon, ai mund po, kundër reagoj më keq. E sakta është, dhe e bëhet e drejta është që nëse është naso rrethana, mi u largu, pra arsye se ajo është në një gjendje të jo normale dhe ka mundësi me eskalu situata, kështu që kur e sheh ashtu, largoju, po kur mundesh me i fol kur ajo është në gjendje të pastër, do thotë kur është i kthjellët, me bën nasihat, me këshillu që kjo çfarë bën ti nuk është në rregull dhe ndoshta kjo mundet me qenë sebeb ai më ndryshu. Wallahu alam. Dhe të kam prish agjerimin? Në bazë të asaj që dëgjuam, Bujarë ndoshta ka, do thotë, ndo një problem shëndetësor, kështu që nëse në këtë rrethon e prish agjerimin, atëherë është i liruar nga agjerimi, përshkak se të smurët nuk e kanë obligim agjerimin. Wallahu alam. Vazhdojmë tutje, marim tani telefonatat të tjera, alo? Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe ishta me do pyqje nëse për ki kanë konkretisht për prend me në gjinun për shpirty nëse me fol në i namaz që janë gjovë kanë mundësi ose nuk janë heqen të ikon. A me agjeru për dikë tjetër? Po, ose me fol në i rekat në i namaz. Për shpirty në. Kuptuam pyetjen tënde. Po, natën e mirë. Natën e mirë. Telefonata e radhës. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Po tani një pyetje për hoxhën. Po. E kështu, jetoj në barok. Jam pensioniste, 67 vjeçë. Deri më tani, deri para sa kohë kom rritur në jetima në përshpijat huja. Kom pranu në vitrat, po me ndigjime, sa është e vërtet nuk e di, po me ndigjime të ashti masive që jam edhe në pëngjianë, fëmija, janë rrite, janë martuve, janë shkep në përshpia dheta, më thonë që nuk i drejt me i morën më vitrat, a është e sakt kjo, apo që shmi avu. Ndërko ti kje nevoj për vitra, po? 180 euro i kom pëngjionit, a është më morën në nëndë. Mi jam ndimojnë, aty këto ndo njëherë, po ta është se që dhe është me të lëshet veta, me rupticat e veta, me shkollinën, me sene. Unë haroj e tojnë barak, ndërsa fëmija jam të ndonë. E nuk po di që është mja bo, se po më brengosi kësën që ta është. Të selam aleikum, Allah ishë për vëtë. Aleikum, selam, amin edhe juve, falim derit. Marim tani një tjetër telefonata, no? Alo. Alo.
Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Të nderuar dhe shumë të respektuar një që të dijeni. Mirë mbrëma. Po, noni. U duhet të kombi. Ju lutem largoni nga televizori. Po, po, më njerë, më falni. Që tash të bëj piqe? Tamam, po, po. Ndaljani zërin apo largoni nga aty ku është televizori? Po, më njerë, që vrapova të largohen, po ma mirë t'ja ndalë zërin. Në regull, po të presin. Në regull. Cila është pyetja juaj? Pyetja ime është kjo. Pasi djalin e kam në përjetësi. Ka ndrujet. Po. Për me shku në Vareza, unë e di që është përgjinin femnore, nuk është e lejuar. Kështu që edhe nuk mundem me përbalue me shku atje. Edhe s'munde me përbalu, edhe ku me shku dërisa Vareza tona i dini në shfar gjendje jenë. Një mbi një jetë si që në për Vareza ma shumë bësh gjina se vapa, kuptone. Kështu që desa me ditë një gjë, nga shtëpia mundesh me i quë duaja gjëra ma të rrasishme që jenë, apo jo? Po, e qartë? E tashti... duhe me ju si bashkësi Islame, do me thanë, kure kam përru vendimin që do të bënë Vareza një vend i caktur në Dushano, në këtë Landovis të bënë ato Vareza, të fillën nga e para, do me thanë. Po ju si bashkësi Islame, pëse s'po kërkoni atë vendim që ka përru qeveria, ka shumë vite majeret, të bëhet ata Vareza, shka bëhet me jesë në përvarët e të tjerve, për me shku në destinacion. I kuptua. Mu për më duket, bashkësia Islame jo vetëm me dhamë përgjegje dhe pyetjet e gjëra, po të bëjnë vendime, të marrin përsi për të kërkojnë në Prizren Vareza, atje në katastrofë. Unë e veç e me, unë si kam pa, e djalit nuk e kam pa, veç kur e kam përcjel, kur ka i në tokë. Ju kuptuam. E 4 vjetë ka kalu, unë vetëm me mendoj dhe e kujtoj se ku mund të jetë. Êshtë qartë dhe e kuptuam shqetësimin tuaj, ju falënderit shumë që ishit në emisionin tonë. Unë e shpresoj të kjo kërkesa jeme, nuk është vetëm e imja, po e shumë të tjerve, edhe kam shpres në ju që dhëtë qotë në një veshtë që duhet kjo kërkesë. Se unë e përmeshku në vendin e djalitim, do të shkoj të jesin në djetra vare tjera për me arrit në vendin e djalitim. E të jesin e për trupin e të tjerve. Kjo nuk është e lejume, as me fe, as me ndërgjegje shpirtnore, njërzore nuk është me fe. Nuk është e lejuar. Ju falëndroj shumë. A vendimi ka, në kanë pru vendim në atje Landovic, ka edhe 10 vjetë më duke që ka ardhe vendim. Po, ajo është qështje komunale, e qartë, falëndirët shumë. Kërkush nuk merë përmisi për të kërkon atë li që ka ardhe vendim. Ju kuptuam, falëndirët që ju inkuadruat, të shojmë a kemi telefonat tjetër, apo të të vazhdojmë me përgjigje. Thotë me gjeru, apo me u falë për të tjerët? Po. Oshtë tek disa posaqishtë gra, oshtë si tradit, ose mendojnë që edhe në Ramazan me agjeru për babën ose për nanën që kanë vdekë, oshtë diçka e mirë ose kërkuar. Fillimisht, agjerimi i Ramazanit se cilja agjeron për vetin e ti. Pra, nuk duhet ti me agjeru Ramazanin për dikën tjetër, po për arsye se obligohet aj agjerim për se cili për vetin e ti. Kjo është e para. E dyta, sa i përket agjerimeve na file, ose falje namazin na file për dikën tjetër, edhe për këtë e sakta është e nuk është në regullë. Pra, nëse dënë me i ba mirë dikujt pe atyre njerëzve që kanë vdekur, qoftë nana, baba, apo djali, e kështu me radhë, atëre ti qëfar bën doa për ta, vazhdimisht, në gjdo kohë, kur ke mundësi, jep sadaka në mërtyre, pra, të varëfërve e kështu me radhë, nëse ke mundësi me ndërtu ndo një hajratë, si themi në gjuën e popullit, me ndërtu ndo një qeshme, ose ndo një rrugë, ose diqka,
edhe kjo është do thot prej veprave të mira dhe që i shkon sevapit të vdekurit. Këto forma janë mënyra me cilat ti mundesh me ju ndihmu të vdekurve, kurse me fal namaz për ta, ose me agjeru për ta, kjo është një praktikë që nuk e kanë bërë muslimanët e hershëm, atëherë e kanë fjalë muslimanët e hershëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët, tabiint, imamët tanë e kështu me radhë, prandaj edhe ne nuk e aplikojmë, wallahu alam. Pyetja tjetër thot jetoj në barak, thot kam rritur jetima dhe pasi ata tashmë janë rritur, më kanë thënë që nuk më lejohet të marr vitrat edhe pse kam nevojë për to. Po. Tash themi në këtë situatë themi pensioni 180 euro, më sa kuptova, themi nëse ajo shumë nuk është e mjaftueshme për juve, për ushqim, për veshmbathje, për pagesën e rrymës, nxemjes e kështu me radhë, edhe nuk është duke dal mjaftueshëm. Atëherë në këtë rast mundet me marrë vitrat. Mirë po nëse është e mjaftushme, ose edhe po ju ndihmojnë fëmijët e juaj me ato mundësit të cilat i kanë edhe po mundeni me ja dalë, atëherë nuk është në regull me u marrë. Ju e vlerësani situatën e juaj, e mos i merrni gjykimet apo para gjykimet e njerëzve, për arsye se gjendjen tënde reale e din vetëm ti. Nuk e din të tjertë. Ata mujnë me pa si përfasisht edhe me mendu se ti e shumë mirë, apo nuk e din ata se ku do t'i sigurosh drunjit për shembol për dimër, rrymen, si do t'a paguash, gjerat tjera. E përse në të rrët bëhet fjallë për vitra, për diçka që është... Po, e tash në këtë rrëthanë se ke nevoj... Pakt, të të temi. Po, Allahu Alem. Qartë, thot ishte shqetësimi i lokes? Kjo në lokeja... e ka shqetësim edhe është shumë e kuptueshme. Fillimisht ka mos pajtim të fukahat në përgjithësi, a lejon gratë me i vizitu varrezat apo jo. Ka debatë dhe ka qasje. Themi që nëse gruaja ose femra i ruhet emocione, pra nuk bën veprime të ndaluara në varreza, si kur që është qajtja ose vajtimi e në lëshime të zërav e kështu më radhë dhe i përmbahat veshjes normale që duhet, atëre e sakto është lejohet me ba viziten, duke unë nënkuptum nga disa hadithe dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po shqecimi i kësaj ishte se në përmeshku dhejt e varri, që është fakt, shumica e varrave të ne ose varrezave në përgjësi, nuk janë të radhitura në atë formë që mund është me shku, po duhet dashte, zdashte me i kalu vareza tjera, ndoshta dhe me shkel në një varë, që po edin edhe në loke, ja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu shkeljen e varezav, edhe është diçka fatkesisht që shumë njerëz nuk e kanë parasysh, e në këtë rrethon, si duket e ka një shqetësim që kërkon nga komuna, gjithashtu edhe institucionet e larta të Bashkisë Islame, që me ndërmarë hapin, si duket atje pas ka një iniciativë, nuk e diju në qëfar iniciative ka në Prizren apo në Landovic, dhe uroj që të arrin me realizu, pra arsye se vërtet nëse fillohet ndo një vend varrezat e reja, është mirë të bëhet një loj radhitje në atë formë që të ketë qasje edhe në vizita njerëzit, kënë mundësi me shku të këvarri i caktuar, duke mos u detyru me shkel në një varë që është gjatë rrugës. Wallahu alem. Qartë, vazhdojmë edhe me një apo dy telefonatat të fundit për këtë pjesë të emisionit. Selam aleikum. Aleikum selam. I kam të përgjët të mundët. Po? E kam i tapë në i të restorantën për kort, edhe këmë shumë drejtë momentin të përgjëtën, parë është në dhu para të të. Këtë qatë njëtër është në qaj shumë këmë të njëtë tukë, edhe në gjendë të posë, mëra më të përgjë shumë në mësime. A bënë edhe njëherë të lutëm? Këtë e dytë edhe njëherë? Kërë më përgjë rrëgjën, këmë të njëtë tukë, të më të kërgjë, mëra më të përgjë shumë, shumë është shumë e paqartë kjo pjesë. Ke dhimbje koke, por nuk e di ku qëndron pyetja. Dhimbje koke shumë të fanë. Po? Edhe në bjen me kajt. Afro pa kajt. Dë bjen me kajt, apo? Po. Pastaj? Po këma shumë të ndryla. Falë, apo lidhë diqka me agjërimin? Jo. Ke kokë dhimbje dhe të vjen me qajt, pastaj? Për të mësaj. Më falë, lutë, nëse ke mundësi, provot të nëngadrojsh herave tjera, se kjo pjesë është shumë e paqartë.
Apo, hoqë, keni qartë? Jo, kur gjusë këmë kuptu unë. Qartë. Mirë, pytja e parë ishte qëfar lutje të bëjë para testit. Në të vim. Po. Pytja e dytë, apo është e ndje në lidhje? Pytja e dytë është katë mësaj aden. Mhm. Fillon kryt me mdimët edhe më gjenë me kajtë, nuk muna më koncentru katë mësaj. Mhm. Qartë. Falemderit shumë që insistove me së sharu pytjen. Ok, në stani, falemderit. Mirë, vazhdojmë me një tjetër telefonat, i kemi dhe telefonatë në pritje, shpejt i marim. Alo, Noni? Alo, po të ndzuna? Po, cilë është pytja juaj? Kështu po, unë jam një mutë e muslimane dhe jam buluqe një mujë. Problemi është që unë kam probleme shikimin edhe baj syza, goxha kam problem, po është problemi që po mdalin flok të vesht të kjo pjesa kështu kurin syzat edhe më ka bo si kompleks. Edhe nësë të primaj dur të ashtu, se pëndoke se unë në fakt nuk kësho mirë edhe pëndoke që po mdalin flok të dhe kësho. Problemi është arin a marna i gjuna apo diqka, apo që shmi jekit kompleks, shembu që nësë të pëndalin, pindi që po mdalin flok se unë nuk pëj shof. Ko përdi për vrej kështo. Edhe këtë më thonë që pej syzave, këmë provu me këta kapuqat që po lidhen, po në edhe kam probleme kokë dhembje edhe me sejeri kështo, e pak që kjo vesë është, po alhamdulillah që jam bullu edhe arre e pëmarkë me shumë qëtësi. Problemi tjeder, pytja tjeder, unë e përdor pika për sy, se nuk e donë për ato, edhe arre nuk e donë, do më thonë, dojnë ujë, edhe ndikon në diqka të agjerimi, dhe pytja tjetër është sprova me sejhera. Unë e shemë këmë baru kje disa herë, nuk këmë gjithë shërim, jam shëru një mujtë dë, nuk këmë gjithë shërim, edhe ta shëmë le ndorë të Allah o shërimin, adhe ndu me bosabri në shala, a u shëzitje ma e mirë me vazhdu prapë me rukje me lypë shërim, apo me le ndorë të Allah o të dhe veç, do me tha veç me bosabri, se ma e dritë më doke në bosabri dhe mirë, falënderit shumë. Allah ju rujt, e më bani halal, se nështë asë janë koshën e kjartë dhe nështë akëm koshën pytje. Ishe e qartë, falënderit shumë. Pra, ishte kjo telefonata e fundit, nuk kemi mundësi të pranojmë telefonata. Thotë, qëfar lutje të bëj para se të hyjë në test? Po, fillimisht, po du me qëtsu këtë vajzën që është deri dikun normale ai stresi, frika, që mundet me pas njeri para gjitho situatë rrethane që i do këtë pak e vështirë, si kurse është testi ose ndo një rrethan tjetër. Kështu që është pjesë normales, për arsye se njeri e ka këtë gjendje emocionale në situatat e ndryshme. Mundet të këdikush me kanë ma e vrejshme, të këdikush me eskalun dështë a ma shumë, edhe me kalu edhe në kokdhimbje, ose me kalu në një situatë shumë të vështirë, kështu që duhet me marë shtruat, mas pari me vetën e vetë, edhe me qetësu vetën, se Allah i madrishëm të ka dhonë shëndetin, të ka dhonë afsin mendore, të ka dhonë mundësin me ledzu, me i kuptu gjanat, edhe mos me e stresu jashtë masë e vetën e vetë edhe me kalu pastaj në një rrethon që të kap edhe me qajt edhe frika edhe kalon domon shqetësimi aq thell sa që ndoshta edhe ato gjëra që i ke mësu ose dën me mësu nuk marrin pastaj nuk e hup edhe aftësinë e mësimit. Prandaj duhet me pas kujdes në këtë. Fillimisht ajo që është e nevojshme është që ti me e qetësu vetën tënde edhe me fillu mësimin ju afër testit, po pak ma heret. Pra arsye se kjo t'jep një lloj komoditeti dhe një lloj hapësire që me kam pak ma i qetë me vetën tonë. Fillu me mësu pak ma heret, ju vetëm kur je afër testit, pra arsye se kjo t'kryon stres matë madhë. Pastaj, mbështet ju në Allah në madrishëm, para se me fillu, thuj, o Zotë, hapë ma gjoksin, hapë me zemrën, trurin, me mundëso, me emësu sa ma mirë këtë mësim që po e ledzoj, pastaj birë salavat në pejgamberin, sallallahu aleyhu a sellem, lutë ju Allah të madrishëm, me gjuhën tane, nuk kondë një lutje të veçan, të posashe me thonë, kënej këtë lutje, ledzoj këtë lutje, edhe do të akala shtesin. Po ti, mbështet ju në Zotin tanë me sinceritet edhe me një për ulësi, edhe lutë Allah në madrishëm me t'i hapë rrugët e dijes edhe t'njohuris, edhe kape seriosisht mësëje mësimin maheret,
edhe qetësou, relaksou, mos e ngarko veten, nëse shë veten që është duke trokur ndonjë mundim, atëre le kalon në ndonjë aktivitet tjetër, merru me diçka tjetër, ushqehu diçka, merr një ushqim të shëndetshëm, komuniko me njerëzit, pastaj është edhe shumë e dobishme edhe mësimi i përbashkët, me ndonjë shoqe, për arsye se këmbimi i njohurive sene, kjo është do thot një qasje që të krijon ty një lloj komoditeti më shumë, edhe mundoj hulumtoj aspektet, do thot gjitha ato mundësit të cilat ta largojnë këtë stresin, për arsye se problemi tek ti nuk është se ti nuk kupton, po është që e ke marrë shumë nga zemra këtë punë, nuk bën kështu, kur gjën jetë nuk bën kështu. Dhe lutja apo safate para testit? Nuk ka ndonjë lutje caktuar, po i lutesh Allahut madhreshëm që Allah xhalla wala me të qel zemrën, me të qel rrugët e dijes edhe inshallah me lehen Allahut ec mbar edhe suksesshëm. Kemi edhe tre pyetje shpejt e mbuluar thot mbaj syze, por ndonjëherë ndalin flokët, më është bërë si ves. Kjo si duket është kalon në ves. Për arsye se nëse femra i lidh ose i vendos flok të mirë, edhe i nxjerr syzat apo i vendos syzat, nuk është domthonjë që del ndonjë pjesë e flokut. Le të ketë kujdes, ndoshta mos ti shtrëngoj shumë afër këtyne veshve ku futen syzat edhe nxirren, edhe besoj që më shumë i ka kriju ves se sa që është reale. Ka shumë njerëz edhe që e kanë këtë situatë rrethon që mbajnë syza dhe mbajnë shami, po nuk është që ankohen se është diçka shumë problematike, po si duket kësaj ju ka bërë vesë më shumë. Pikat për sy, them kushtimisht ka mos pajtim. Dietar bashkëkohor kanë debat në lidhje me këtë, them që nëse është një pik, eventualisht dy gjatë ditës, inshallah nuk është problematike për shkak të nevojës edhe domosdoshmërisë. Probleme me sirë, thotë, ja, i mbështet Allahut. Gjithmonë njeri do të më mbështet Allahut, atëherë edhe unë i kisha thënë që mos mirët me shku tek njerëzit në kërkim ose në rukje, le t'i bën rukje vetes, le të lexoj gjatë çdo mëngjesit mbrëmje, le t'i fry vetes trupit të saj me lutjet e ndryshme nga Kurani dhe hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe më së miri është njeri mi këndu vetes sesa me të këndu ose me të fry të tjerët. Faleminderit shumë hoxhë. Allahu ju nderoft edhe juve. Amin edhe ju. Dashur miq, ishte hoxha Alaudin Abazi me cilin trajtuam pyetjet tuaja, ndërkaq ne kthehemi pas pak për të bashkëbiseduar për temën e sotme që kemi zgjedhur, të flasim për namazin dhe për jetimet tuaja me këtë ibadet. Unë dhe namazi, kështu e kemi quajtur temën e sot me të dashur miq, të cilën do të trajtojmë tani me ju që mund të nga telefononi në 045-49-48-53 dhe të nga të regoni përvojën tuaj me namaz, që sa vite faleni, si pëndjeheni e kështu me radhë, edhe kemi telefonatën e parë që do të mirëpresi me njëherë. Alo? Alo, urnoni? Alo, po të gjojmi? Ka i kur telefonata, do të vazhdoj me mesajet, shumë nësë është telefonu si tjetër, apo i ledzëm disa mesajet që kanë arritur, pra e kemi hapur mundësin e mesajet që nga fillim e misionit, po flasim për namazin. Selam aleikum, bujar, aleikum selam, na ke këthy në ko shumë largë, një dekad e më shumë brapa, pra saktët një dvite, wow. Unë falem që nga koha e adoleshencës si një 12 vjeqar ishte hera e parë kur kuptova se çka është namazi. Që nga jo kohë unë e di që se përmes namazit kam lidhje direkt me Zotin, elhamdulillah. Ne falemi familjarisht dhe pa dyshim që këshillojmë edhe të tjerët të falin namaz e të shijojnë ëmbëlsinë e tij. Mesazh i bukur dhe pikrisht pra moshat 12 vjeqare, një mosh e duhur për të filluar namazin, pse jo edhe më herët. E kemi telefonatën, alo? Alo, noni? Mirë, vazhdojmë me mesazhe tjera. Sinqerisht, thot, po emocionohem nga kjo temë, pasi unë fillova namazin si një vajzë re 13 vjeqare dhe këtë e mësova nga nëna ime, e cila ka falur namaz qysh moti.
Deri në atë kohë nuk e kuptoja se e kisha obligim namazin, por elhamdulillah që nga jo kohë unë dhe namazi jemi të lidhur shpirtërisht, pasi aty gjej qetësi, paqe e mbushem me jetë. Ne falemi të gjithë në familjen tonë, elhamdulillah, dhe gëzohem pa mas kur dëgjoj se edhe dikush ka nisur namazin. Dhe sigurisht është lajmi mirë kur edhe ne dëgjojmë përmes emisioneve tona që dikush ka filluar në fillim të Ramazanit falet, e dikush pak më herët, dikush po bën përpjekje për të mësuar që të falet e kështu me radhë. E kemi telefonatën tani më duket. Po, alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Ka tani një pyetje për hoxha. Po vjen shumë keq, hoxha ka shku, ne po flasim tash për namazin. Okej, prish punë. A po na tregon se sa kohë falesh? Falë namaz, deshta me bo një pyqje. Falë namaz, po nuk di të ufshon. I di vetëm ato kryesore që ka janë për namaz. A është diçka? Dhe prap kalove në pyqje, por hoqja sështë këtu për me u përgjigjë. Na trego, si ndihesh gjatë namazit? Është teme lirë dhe po bashkëbisedojmë me juve. Shumë mirë, shumë mirë, në kësta mirë një nga këtë të bëjë namazën. Që sa kohë ke fillu me u falë? Kom fillu që 5 vjetë. Që 5 vjetë? Po. Dhe je lumtur, apo jo? Shumë. A fali një krejtë familja? Unë edhe djali po. Po antarë tjera, i këshiloni që të fillojnë namazën, a i tregoni se sa mirë është me u falë? Po, i këshiloj, po ju nuk falën. E lusim Zotin që adha ta të fillojnë të falën dhe të gëzohen i ju, e të falën të gjithë bashkë. Inshallah, ndonë Zotin, falënderit. Falënderit, ndërsa për pyetjet, lutem telefonon nesër, e kemi një hoqë tjetër dhe t'jep përgjigje. Ok, falënderit, qëmë. Falënderit, kalofshi mirë. Mirë, do të kalojmë të një tjetër telefonat. Alo? Selamu alekum. Alekum selam. Bekimin nga Prishtinë. Mirëser dhe Bekim. Mirëser dhe gjithë. Ti kalove sot? Ashtë. Elhamdulillah mirë. Mirë. Kjo tem të shfaqë nostalgji që kur ke fillu me u falë? Po, bujarë. Kjo më këthen 20 vite mrapa. Do më thonë kur isha diku 18 vjeqarë, shkollën e mesmë. Vitin e dytë. Pa? Dhe kjo, që është më thonë me fillu me namazin, ka ardhë për bërë se bep një shokë, që dhejmë i okonë për me shku me mësu kompjotera, dhe aty jëmë njëftu për e të parë me ligjerata dhe ka dashtë Allahi, ma ka qëllë themën dhe këmë fillu më falë. Ta bukur. Dhe sigurisht që atë shokë ta sheket për zemër, sepse gjithmonë ta kujtonë këtë fillim të mbarë të faljes e namazit, apo jo? Po, bujarë, po, ajta është gjindë në Gjermani, kanë kalu për më pinë 20 vite, që jemi nda, kemi kontakte, për fatë keqë, ajta është nuk vazhdo me namaz, që atë jo problemi. Atërë ti bënë përpjekje që aj me u këthy në namaz? Po, shpesh eri kapim temat edhe bisedem, kër vjem nga gërgëveti, po, tash jeta materiale, pak angazhime. Po, zemi është ndorë të Zotit, pa dushim. Po në familje si kaloni, kur vje koha namazit, ju bëni gati për gjami, të tjerët falen në shtëpi, e kështu me radhë? Po, elhamdulillah, falet edhe shoqja, falet nana, vlau, gjithë. Të më thonë, shumit që falemi. Dhe është ndjeje mirë kur ja kujtoni namazin njëri tjetrit? Po, vazhdimisht mundohemi, adin me ato mundësi që i kemi, të më thonë, i thrasëm, adin namazë, ta është dikush donë, dikush nuk donë, kjo është që është jemë tërën e sotit, me mësit tona mu munua. Pa dyshim, falimderit shumë Bekim. Falimderit e për juve, Allah ju rujt, Allah ju shpërblet. Selam aleikum. Aleikum selam. Ishte pra Bekimi nga Prizreni që na telefonon në gjithë natë dhe gjithmonë na ofron bised të këndshme. Do të vazhdojmë ne me një tjetër telefonatë. Alo? Salam aleikum. Aleikum salam. Po ju nga në telefononi? Unë telefonoj nga Norvegjia. Nga Norvegjia? Po, nga Norvegjia. Nuk e dija kemi pas të telefonuës nga Norvegjia këtë emision, në të regosë si po kaloni? Elhamdulillah, shumë mirë.
edhe me Ramazan, edhe me namaz. Alhamdulillah, na ka në qytetin ku jam unë, kemi xhamin ton. Kemi shumë organizime me xhami. Sigurisht jo vetëm namazin, po edhe shumë aktivitete tjera. Alhamdulillah, e kemi edhe hoxhën që e ka grupin e, qysh me thonë, nxënësave që i mësën edhe Kur'an. Ka shumë të interesume dhe ka shumë që kanë hynë Kur'an. Pra pas ka mjaft aktivitete në xhamin tuaj, sidomos gjatë Ramazanit. Po, alhamdulillah, po edhe jashtë Ramazanit, po në Ramazan janë është më aktiv, sepse Ramazani për bënd vetën edhe... Po, pra, ka më shumë interesim, ka më shumë frekuentim. Dhe, po, shumë, saj përket temës e sotme, që sa kohë po, faleni... Unë për veti ka marë Norvegji që dikun për avrësisht 6 vite, po në falem prej me sa më baj mend kër isha 9 vjetë, 8 vjetë. Edhe kështu kam qenë, elhamdulillah, kam qenë i regullt, po mënej në atë mënyrën nuk kam pas ndërprejmje. Allahu ka doshtë kështu. Po deshta një pytje, sigurisht rrëth namazit është pytja, po, për namazin e gjumas. Inderuar, kjo është pjesa kur ne flasim me ju dhe trajtojmë një temë, ndërsa përpytje ishte hoxha më herët, dhe të lutem nëse ke mundësit nga telefonosh nesër pak më herët që përgjigjet hoxha në pytje. A bën kështu? Po, në regull është, po në regull është. Falimderit shumë që nga telefonove nga Norvegjia dhe nga përshkrove atë atmosferë të mrekullueshme që është në xhamin tuaj gjatë Ramazanit, por edhe jashtë. Faleminderit. Këtë premte, do me thonë, mas 2-3 dite, ditën e gjumo, për iftare në gjamin tërën, edhe sigurisht për Taravi, kemi prej bashkësis islame, kemi mesafir. Shumë mirë. Kështu që pe presim që ishtu i nëna shqiptarët hastret, sëse është një atmosferë kejt tjetër, kur në vizitujnë edhe prej Kosovës, edhe gjdo Ramazan, vinë hoxhëllorët ndryshëm, në vizitujnë. Dhe sigurisht bashkësia islame kujdeset për këtë pjesë, për diasporën tonë. Po, elhamdulillah, falëndërimi takon Allahut që kena hoxhëllorë që edhe neve na vizitojnë, se me të vërtet na çajmë perëndim, na kemi nevojë shumë për hoxhëllorë, për këshilla, sidomos për rinin që e kena. Ka nevojë shumë rinia për me inkuadru namaz sa ma heret edhe me kuptu namazin. Edhe qëllimin e fesë. Pa dyshim, të falimderit shumë, dëgjohemi edhe herave tjera. Falimderit, e selamu alaikum, Allah i rujtë. Amin edhe juve, alaikum selam. Amin. Nga Norvegjia të shojmë ku kalojmë. Alo. Ju na telefononi nga? Nga Vushtria, selam. Nga Vushtria, u këthujem në Kosovë. Aleikum selam. Si po kaloni? Dhe shatë në kuadruëm gjithësit. Po. Unë jam 51 vjeqare, falem që 34 vjeqë. Mashallah. Dhe si po ndihesh? Mirë, mashallah, mirë me namaz, me taravi, me zoti që na e ka qukë të të njëra. Dhe në familje falen edhe në antarë të tjera, apo po bënë gati, po mësohen që të falen? 3.000 kam, i ku mësu, burë të atë këtësisht e dënë fejë, po nuk të në më falë. Dhe, sigurisht, ti po bënë përpjekje me umësua dhe ajë që... Normal, normal, më tirë, që se po tirë më gja më falë, po dhe ty po tirë, që falë më bashkë. Po, pra, a i kujdes shumë për ty dhe ti po jakëthen me një herë që edhe ajë duhet me u falë. Normal, kismet, isha Allah dënë zhukë. Amin, amin, falinderit shumë. I përshëndes. Edhe ne i përshëndesim juve, aleikum selam. Dhe të marim një tjetër telefonat tani, alo? Alo, selam aleikum. Aleikum selam, po ju nga na telefononi? Nga Podujeva. Nga Podujeva. Tema sot me për namazin, që sa ko falen ju? Unë dhe namazin një tim shumë e qëlluar, unë falna prej moshës në vjeqe, dhe sarë që flakë për namazin më mbushën cipë me lëtë. Prej në vjeqe e faktikisht fillova me praktiku regullisht namazin edhe më i me thonë që namazin ma ka ndryshu shumë jetën tem. Namazin ka ndimu me marrë vendime për cilat unë njëm kanë shumë e pavendosun
edhe më kanë ndihmuar gjithë aspekt jetës dhe asë nuk muj me paramendu një jetë para mazë. Unë kam një mesaj për gjithë ata që akoma nuk e kam fillu namazin. Fillon e edhe falu edhe keni me po ndryshimin një jetën e juj. Nuk ka rëndësi çfarë njerëz jeni kanë ose çfarë kalume me keni pas, po thjesht drejton u krijusit dhe përuni ati sepse është vetë një zgjidhje për të gjithë. Allah është më shirë plot dhe falë si madhë. Pa, dyshim, falimderit shumë. Kaloni mirë, natën e mirë. Gjithashtu, pra kishim një tjetër telefonuese nga Podujeva, e cila kishte një thirrje, një apel, pra të falini dhe ta kuptoni vërtet se namazi është qetësi për zemrën, qetësi për shpirtin. Vazhdojmë tutje. Alo. Alo, noni. Apo tani është koha pak të kthehemi mesazheve që na kanë shkruar shikuesit apo dëgjuesit. Thotë, selam aleikum bujar, aleikum selam, unë gjatë faljes namazit e ndjej prezencën e Allahut thuaj se në 80% të rasteve dhe atë shumë më gëzon kjo sa zemra më doket donë me mdalë prej vendit. E dyta gjatë namazit shumë herë, kur e vendosi kokën në sejgjde, skuqna se e di që jom pa asë një perde duke ju drejtu Allahu të madhrishëm, do Allahu ja mundëson namazin qëto njeri jutë. Amin, faleminderit shumë. Kalojmë tek një tjetër mesazh. Në shtëpinë time thotë çdo herë është falur namazi, të paktën për katër breza e dim saktësisht. Andaj këtu unë e kam bartur edhe tek djali im këtë dhe kështu e gjithë familja qëndrojmë në të njëjtat pikpamje ndaj namazit. Shumë mirë. Vazhdojmë tutje e marrim një tjetër telefonat. Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Selam aleikum. Aleikum selam. Ju përgëzoj për emisionin, Allah ju shpërbleft, për këshilla, për përgjigje. Amin, edhe juve. Me përshëndes hoqin shumë, hoqin e nderuar. Faleminderit. Pyetën e përmaj për i dërmonie, do është ta një pyetje për hoqin. E, nderuar. Da, tash, vetë mërna. Hoqa ka shku, do është ta përna dëgjon tani duke u këthin shpi për mes Radio Kriterijës, mirë po, okay. Për dënë përgjigje, nuk e kemi mundësin tash, do të na telefononi nesër dhe ne ju birpresim pa dyshim, por tani po flasim për çështjen e namazit nga përvoja tuaja, se si ndiheni me namazin dhe që sa kohë faleni. Falem, ndoshta që ma pak sa 10 vite. Dhe si po ndihesh? Bon, ndihem shumë mirë, elhamdulillah për Allahi, falënderimi takon vetëm Allahi që na ka mundësu, mas pol na ka bo për dinit islam, edhe vetëm Allahut i takon falënderimin që na ka udhëzuar në rrugën e drejtë, farna me këtë familjen, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tu kemi xhamia edhe të shqiptarëve, edhe turshve, kështu që vijojmë edhe këtu namazet në për xhamia, kush e ka mundësi, kush s'e ka mundësi në shtëpi, po si të shoh të ravit, si do mos të ravit i falem gjatë në xhami. Dhe tani gjatë Ramazanit është atmosferë edhe më e bukur, apo jo? Më thonë, sincerisht, është atmosferë e knaqme. Shpirtit knaqet me atmosferë në përgjamia, në përshpia. Nuk e di, sigurisht, kini edhe mundësin me ditë, se kini edhe ju të afrëm, sigurisht, jashtë përëndime në Gjermoni, po këtu është një atmosferë për mashallah të Zotit. Po në vjerë shumë mirë. Ju jeni aktiv, ju diaspora jonë jeni aktiv, atje, pra ndaj edhe organizoheni mirë, pra ndaj edhe ka... Kjo atmosferë është si që po e përshkruani ju? Po, elhamdulillah, falënderimi takon Allahut, po në përgjithësi, po atmosferë e këndshme e Ramazanit, me begatit veta Ramazanit, si që vjen edhe vetë, dini dhe ju, elhamdulillah, me bereqete, me të mira, me rahmet. Mirë, pa dyshim. Falënderit shumë dhe të presim edhe herave tjera. Falënderit e për juve shumë, selamu alejkum. Aleikum selam dhe të dashur miq, me këtë telefonues nga Gjermania, ne po e përmbyllim takimin e sotëm. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne gjatë këtij emisioni dhe emisioneve të tjera. Mirëmbeçje dhe mirë takofshim nesër. Selam aleikum.